Të nisun. Okej. Okay. Atëre. Ta them? Ta thuash. Më bëj për qeshur. Okej, të bëj unë. E ndihem zjarë ftoht, smundem dot. Shpresën unë te ty e ruaj, zemëro më ndihmo. E lash. Të largojmë se dua. Okej. Unë jetëm shumë që gëzuan, po. Okej. Okej. Premtoj që nuk do qesh deri në fund të episodit. Vetëm një njerëz duhet qeshni. Po psiko. Po zdi qa të temë. Baron sot. Be, shiko tashi ti, kjo është, do futet në editim. Okej. Sot ti. E, vazhdojmë. Nisim. Bëj njëra një, kështu, që ta di kur. Këtu? Okay. Përshëndetje dhe mirë se erdhët këtu në studio. Prapë. Që dhe themë? Ani, ka shpërthime emocionale. Më falë, uj pive e sigurt. Apo të dha kumja raki. Nuk pive asjat. Falë, shikoj pak aty, e kam i rimelin. E kam ok, ok. Se e kam e që në mëngjes dhe. Ec. O, të ti më zakë qeshë. Vazhdo. Nice. Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët në këtë video. Unë jam Kleida, besoj se më njihni dhe jam këtu në studio bashkë me Mariusin. Përshëndetje Kleida, përshëndetje dhe Kleida. Pse tash Kleidi? Kleidia. Kleidia, nuk e ka i. Jalla, më fal të keq. Kleidia. Kleidia, Kleidia. O, asë njërë, o, tani. O, pasaj. Hajtë. Mos më bëjë për të qeshur. Okay. Mirë duka? Po të shiko? Rimelin shiko për e të jamiru. Jam i kuruar. Shumë mirë. Të ka dalë pak. Qa ka e gjurë? Të ka dalë pak, tu poshë më të afshish. Ah, bravo. Kemi pas qyrë, po të duash? Se në të pëse apni gojnë kur lyhen. Ka ku të kanë kur. Êshtë instikt. Përshëndetje të gjithë dhe mirë se erdhët në këtë video. Unë jam Kleidia dhe jam këtu në studio së bashku me Mariusin. Përshëndetje Marius. Përshëndetje Kleidia dhe jam i lumtur që jam në podcastin tën. O, Mariusi është një nga zërat kryesor të Ups Media. Besoj se duhet ta njihni tashmë, sepse është bërë reklamë në Instagram, që kështu shpresoj që të vini dhe të klikoni për një follow atje, dhe të shikoni se çfarë ndodh në Ups Media. Në një like, në një share, comment, po. Atëherë, le ta nisim dhe le të themi se si jemi njohur ne bashkë. Do ta nisesh ti. Ta nisua, është urdhër. Okej. Okay. Unë njohëm këtu në podcast i jashtë. Podcast i jashtë? Po. Okay, po. Ambient po, jashtë po, i podcastit. Po. Ose biblioteka. Unë njohëm rastësisht, po? Rastësia na bashkoi. Kishe një timbër zëri që mua më pëlqeu për Ups Median, që do ta zem në gojë dhe më pas. Dhe thash pse jo të krijojmë diçka së bashku. Edhe ti ishe nisur për qëllim, po për qëllimin tënd. Po. Të dy kishim qëllime të kundërta, por na bashkoi një po, i njëjtë. Po. Duhet ta theksojmë këtë. Po. Atëherë, se të bëj një pyetje. Se të gjithë pak a shumë, jo pak a shumë, por të gjithë e dinë që ty të pëlqen aktrimi. Se di, a e dinë të gjithë. Aktrimi? Nuk e di, natën më pëlqen, paradites më pëlqen. Okej, okay. Më thuaj, si e ke zbuluar talentin tanë? Si e kuptove që ti ishe i destinuar për të qëndruar në skenë? Shiko të shikon... Si më pa. Unë jam i destinuar dhe të për të mos mos që në skenë, se shiko, aktor okay. nuk je vetëm në skenë. Po, kuptoj. Edhe në qofë se si një jetë, atër, kotë sa je aktor. Kuptoj. Mua më ka zbuluar.
Më thoshin njerëzit që bën për të qeshur, ke talent, kur ishim në 9 vjeçare kam marr pjesë në shumë shfaqje të shkollës, isha si organizator i të gjithë shfaqjeve, viti i ri, 7 marsi, festat e 29-tor. Pra të pëlqente që të merrje pjesë në aktivitete. Po, më pëlqente, më kishte mirë çara jo cipa qate, nuk isha cip. Dilja, bëja çdo rol. Se më shikon kështu. Po të gjemë më. Isha i pacip që i vogël dhe dhe kështu që e vazhdova rrugën këtu në. I pacip është fjalë rë. E i pacip në punë. Po, kuptoj. Jo në rrugë. Po, kuptoj. Okej. Vazdojmë dhe duhet më thuash situatën më të sikletshme që ti ke ndjerë, le të themi, kur ke qenë në skenë, duke performuar para të tjerëve. Në skenë, po, shiko, ka shumë raste që ka situata të tilla të sikletshme. Po. E kuptoj që ka, po ti duhet më thuash atë që të kujtoj dhe që nuk e përtaruar kur. Po ja, ka ndodhur e freskët, bile do të them dy raste. Po, më thuaj. Rasti i parë ishte në Rin Show, këtë vit që kaloi. Kishim një rol së bashku me Ergisin, rolin e Dibranëve. Po, përshëndesim Ergisin. Përshëndesim Ergisin, kuj? Ergis! Se erdhe këtu, po ta ashtu unë. Dhe dolëm në skenë, roli ishte kështu që duhet të ishte japur mikrofoni para. Ne shkuam, nuk ishte japur, dhe nejse improvizuam aty për momentin, u hap mikrofoni, për këtë jemi të lumtur, dhe vazhduam rolin. Po, kuptoj. Dhe duhet të thoshim që fol tek ky mikrofon dhe mos fol në mikrofonin tem. Se Ergisi kishte një skeç me një relief të vogël. Ulej dhe duhet fliste këtu, jo këtu në mikrofoni i poshtë. Edhe i thash Ergisit, çiko, është krijuar pak ky banalitet në fillim dhe mos e vazhdoj më shumë. Okej, tha okej. Në prapasken ky muhabet. Vajtëm aty e bëm këtë qeshi publiku, kjo e vazhdojnë dhe akum am tepër. Unë i thosha, re pusho se po e exageron. E kjo vazhdojnë. Ata të stafit nuk e dinin besaj. Jo, asë një... Ishte e kshu, cudi. Doli e papritur, spontan. Nese publiku t'i pëlqeu dhe nuk e se vunre ka shumë të banalitetin. Po, se, unë përmendimi ti mendoj që nuk ka humor banal. Humor banal krijohet atëre kur ti e ul një person, ja ul të gjithë vlerat atij personi, mundohe që të nxjerrësh anën më të keqe të atij personi. Le të them, më fal që po ndërpres, le të themi që pak a shumë humorin shqiptar i kanë quajtur humor banal. Është quajtur nga ata që nuk e njohin humorin. Po. Sepse personat që e njohin dhe janë profesionist, nuk do e quajnë kur të tillë. Mendimi im, se edhe unë jam i ri në këtë fushë, kështu që s'më takon të flas shumë, por që humor banal nuk ka. Le të theksojmë që je i talentuar. Po, okay. Të mund të athem. Cili është personazhi që ty të ka pëlqyer më shumë dhe ti e ke vënë në skenë? Personazhi kam luajtur shumë, por është që më ka pëlqyer dhe e luaj me dashuri gjithmonë dhe ka qenë Devolliu, ka qenë Ganiu, ishte nga Pitinska e Devollit, e kam shkuar vetë atë rol. Ashtu lindi spontanisht për momentin, thjesht na tha regjisori për një show që duhet një rol tjetër, kështu që mund të gjejmë. Nuk mundova që të imitoja të tjerë, thjesht e shkruajta vetë aty për momentin dhe nuk e mendoja që do kishte shumë sukses. Ai rol më dha shumë. Rastësia gjithmonë të nxjerr në rrugën e. E vërtet. Rastësia triumfoi, kështu që me atë rol ishte një ndër të cilët më dha dhe çmimin fitues të karakterit në dhe në nëcmime për aktor në Rin Show. Të përgëzoj. Si dhe para dy ditësh nuk e di a vlem të përmendim, ishte ky rol i cili e luajta para se kishin ardhur këto që spikatin talente në për qytete. A po e di. Konkurova me këtë rol dhe fitova. Më ka ndihmuar shumë ky rol. Bravo, më pëlqen. Atëherë cila është kalojmë tek pyetja tjetër. Po. Cila është ëndra jote më e madhe në lidhje me aktrimin? Ëndra ime më e madhe po fillon po realizohet që tani, sepse ka qenë ëndër të ruaja në skenë, të luaja për krah aktorëve të mëdhenj dhe këtë e kam arritur deri diku. Oh. Por që një ëndër tjetër është që të jem një regjisor i dëgjuar në Shqipëri. Nuk e dua këtë famën siç e duan të gjithë, po, e kuptoj. Botërore kështu, sepse humori jon e ka vendin këtu. Prandaj quhet humor shqiptar, humor anglez, sepse e kanë vendin në përvendet e tyre. E caktuara. Prandaj këtë dua, ti jem një regjisor i mirë
të kem një emër të mirë, ta risk të emër që në vitet e ardhme të thonë, okay, kam dëgjuar, është një person që punon fort, punon mirë, kështu që këtë dua. Të krijoj një thjesht një imazh të mirë. Më pëlqen vërtet ideja jote, sepse të gjithë duan të ëndrin që të jenë të njohur jashtë dhe jo brenda vendit të tyre. Pasi të gjithë të rinë po e braktisin Shqipërinë. Kështu që vërtet dhe më fal që po të ndërpres, këtu vlen të theksojmë edhe një shprehje e Einsteinit, ku thotë mos mundot të jesh një sukses, por mundot të jesh një vlerë. Me të një vlerë për shoqërinë është vlen shumë se suksesi. Okej, okay, më pëlqen. Dhe vlera ka më shumë peshë në vendin tënd. Me që jemi këtu tek aktrimi dhe tek aktorët, më thuaj cili është aktori jot i preferuar shqiptar, po flas. Nëse do, mund të përmendësh edhe të dhe të huaj. Po, nëse do. Shiko, okay, po nis nga tuajt. Aktori im i preferuar nga tuajt, i cili ka qenë që i vogël, ky imazhi që e kam ndërruar të isha unë, ka qenë Rowan Atkinson apo Mr. Bean. Si që njëmë, Mr. Bean e njëmë të gjithë me novkën e famshme. Është një aktori mimikës, bën një humor fin angles, The Hall, i cili futet poshtë derës, i themi në teatr, në gjuhën e teatrit. Ndërsa aktor në Shqipëri ka shumë. Dua që më përmendësh një që ti vërtet e pëlqen dhe e meriton që të quhet aktor, dhe një aktor shqiptar që nuk ja vlen. Po jo, këtë shiko. Jam në një moshë dhe sapo e kam filluar këtë karrierë, kështu që nuk dua që të përmend apo të them që ky vlen, sepse nuk e kam ende atë. Tash nuk do thoshim që nuk vlen, po thjesht në këtë. Që është mi dobët se të tjerët. Do të them njërë këtë që vlen. Okej. Për mua gjithë kinematografia shqiptare e cila ka qenë përpara kanë sjellë një art vërtet të jashtëzakonshëm. Biles kanë shtruar këtë rrugën e asfaltuar, i themi ne që ne sot po ecim në rrugën e tyre. Ka shumë aktor të mirë, nuk mund të them që ky është më i mirë dhe ky është më pak i mirë, Viktor Zhysi, Robert Renika. Nuk e di, ka shumë. Të gjithë aktorët e vjetër më pëlqejnë shumë. Ndërsa për atë që them, jo vetëm ty, por të gjithë. Po, të gjithë kanë krijuar një janë ikona, Roland Trebicka, nuk e di. Nuk mund t'i ndash nga njëri tjetri, se cili ka atë karakterin e vetë, ka kryuar atë kornizën në arti shqiptar. Shtu që, për aktorët më pak të mirë, tani nuk mund t'a them, se nuk e kam ende atë që mund të gjykoj. Nuk dua. Të gjithë kanë arritur diku dhe i uroj, i përgëzoj, sepse të arrish diçka është vërtet. E kuptoj. Donëherë nuk do që t'ja u hedhësh mundin jo, poshtë. Normal, edhe këta, se tash i mund t'a quajmë këto Klanifornia, të 2XL, Portokalli, Alpazar. Vërtet, është një artë konversia, është komercial. Vërtet, ata e kam pranuar, nuk është se thonë, okej, unë jam aktor i madh, apo pretendojnë shumë lartë për veten e tyre. Unë i kam iq një pjesë të aktorve që luajnë, si në Alpazar, si në i njohë, kështu që nuk mund të themi, ja vërtet njerëz të talentuar që kanë arritur të bëjnë diçka. Më përpara bëj ky arti që merre një vepër apo bëj punoj shumë për këtë. Ndërsa dhe kjo është arritje të marrësh një çdo javë të nxirrësh nga një premierë të re është arritje. Po, normale. Sepse arti vlerësohet si do të jetë. Kështu që nuk e kam ende atë stilografin gjykuar se të them ky bën, ky s'bën. Nuk, s'do e them kur. Më pëlqen vërtet që ke vetëm ke dhe transmeton energji pozitive. Atëherë, më zbulo diçka rreth projektit tënd të fundit, që e përmendëm edhe në fillim. Projekti i fundit është ai, ta thash edhe më parë, nisëm me Ups Media, është faqja më e re e cila është hapur në YouTube, Instagram dhe TikTok, je edhe ti pjesë e saj. Është një faqe dublimesh, që kemi nisur me dublimin e Peaky Blinders, dhe nuk do të mbetet me kaq, do vazhdoj çdo ditë me postimin e video humoristike, dublime kafshësh, reality show dhe shohim. Pra po që po na ecën. Okej. Po na ecën. Të shpresojmë që po na ecën. Pra njerëz, nëse jeni të interesuar, mund të shkoni dhe të bëni një follow për të ndjekur sa më shumë dhe për të zbuluar sa më shumë. Subscribe, atë ikonën e zile. Po e nis me një nga zërat që kemi bërë
së bashku në Ups Media, një nga në dublimin e Peaky Blindersat. Kemi Merjemen. Unë jam ajo. Kemi Merjemen e cila e nga fshati dhe po këndonë për pa benate dhe po kënaqë burat me mustache. E ndihem zjarë eftot, s'mundem dot. Për të gjithë të interesuarit, le të shkojnë dhe të shofin Instagramin. Kështu që njerëz, kjo ishte video për ditën e sotme dhe ky ishte episodi 5 së bashku me Mariusin. Besoj se dhe shpresoj që të kemë dhe tek episodet e tjera. Po, pa tjetër, është e kënaqësi. Si pas dëshirës tënde. Po jo, më vjen keq, unë e kam detyrë. Okay. Tu jemi dhe ku ka më mirë që të vim në për emisionet e kolegëve. Tash okay. Më të shuaj kolege. Nice. Atëre njerëz, kjo ishte video dhe shihemi në episodin e qarshtë. Paçim. Pafshim.